spielt oder für mich. Moneti. Тогда що робіти мені? Си че шихні? Ун понгелем ветом. Помлян шокот. Вербі. Кшту е каєта? Normalisht. Ikin të vjetrit dhe vini ju të rinj. Nesër, a kush e di, do t'iki edhe unë. Ju mos u dëshpëroni. Edhe unë jam si të parët e mi. Mjafton të kujtoni se ju kam dashur shumë dhe ju kam mbjell me dashuri. Duajeni jetën dhe bëni diçka më shumë se unë për të shtrenjtë. Bituaj. Unë bërë aqë sa munda. U përpoqa të bëja pak më shumë se sa bënë për mua prindrit e mi. Ate që nuk munda, u akompresova me dashuri. Ja për shumë, nuk ju bërë ato me një vëlla. Dhe nuk të rëzhugova emrin tim. Po s'ka gjë. Brënda gjakut dhe emrit tuaj, me siguri do të ndjehet mirë. Dhe do nderohet një lloj edhe emri. Po të ushqeni për njëra tjetërën, të vetmin thesar që u lash, dashurin. Më që nga këputur një kops. Por i kam larg, shumë larg. Të dashurat, bijat e mija. Dashuri, vetëm dashuri për njëra tjetër.